Mamá, where are your coffee? Okay, Ilona, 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 që janë duke më pata shien dhe nuk e ndërpres për asë një sekund. E pa më ligjit të demokraci, plaka të shpile zorë hëtë dhe shkoj bëj kafe dhe... Me që unë grite, qa me, me që unë grite, ma bodhe mu i kafe se disa po më pihet e? Pa që nuk se shka në ardhe, ja dhe ato jenë të kjo kuzhina mama, pas ta laj qikë, se se ndërpres do të laj vim. Si urdha, ka arë plaka nusë e shpi. Oj, nëse, po ti ka a shpi tonë për po t'i këte, a me me kraka t'u të plejshme. Do t'i thema t'i qurit ti që ka e këna miri, që nusë që kje t'ile, e të të për t'i këtë. E me mle atë të për t'i këtë, që ma prishe, ma prishe t'i topu. Që me këne atë, ti të ka mullu shurit, e për t'i që nusë që jetë t'i e. Baba, kafene! Po, bana me në shumë? Po, orda. Kjeqe në ty. Të bëft në mirë. Falim në. Të pacim sa male, baba. Falim në në shumë. Oj, nëse. Baba. Kroj ora 10 në mjesit, boja të kafe mamasë. Ahu, e pi nesër, baba. Se s'ka maru këtojnë. Shikaj, kam lëmë bukurë? Pëlqen? A pëlqen? Shiko sa bukur i kam bëha, papa? Sa nëse ka marrë të shumë i më zë. Sa pëlqen kjo në gjyra mu. Shifi, shifi? Shifi e? Jam bukur? I shof, i shof, pa të kafen ti me kur do bësh. Ska gjo, nesa ti e. A, me det për në plisht e shkretë.